Sedhin asfalt infrastrukturore, gjithçka mund të ndodhë. E bën të re. Ja, sigurisht. Gëryn nga i qik, edhe i fusin një lushtër sipër, edhe e ke parasysh veti si ndodhë në të rastin. Çuditërisht në kohë fushata shtohen makineritë e mëdha, hapen kantiere. Kurrin të parkuara gjithkohës. Ja, bëjnë sa gërmime, rrinë aty me ditë, vetëm për të dukë, dhe ky fenomen po ndodh tani edhe në Shkodër, rëndom. Kemi denoncime të vazhdueshme çdo ditë për përdorimin e fondeve publike për qëllime elektorale, dhe kjo është jo vetëm kriminale, por edhe një trishtim. Problemi është kur bëhet e zakonshme, zoti Spahia, duket sikur bëhet e pamundur për të kaluar. A konstatoni ju, me që jemi në këtë fazën e task force-ës së SPAK-ut, që po bën namin, ka në reagim nga Shkodra? Keni në prokuror në Shkodër? Deri tani nuk ndjehet asgjë. Nuk kemi asnjë, le të themi, ndjeshmëri në këtë drejtim. Besoj se është koha që të merren masa konkrete për krimin elektoral. Besoj ashtu siç e din gjithë Shkodra, gjithë qytetarët e Shkodrës, duhet i dinë edhe strukturat kompetente për luftën ndaj krimit në përgjithësi dhe atij elektoral në veçanti. Dhe mendoj se në qoftë se don të përcillet vullneti për luftën ndaj krimit elektoral, tani më është koha, madje ka kaluar. Pyetja vazhdon të qëndrojë akoma aktuale, përse deri më sot nuk është goditur krimi elektoral, edhe pse faktet kanë qenë aty, uluritse. Se Shkodra kanë pas me merak të madh për deformime elektorale? Absolutisht po. Jo më kot, po të dëgjosh qytetarët e Shkodrës, një nga shqetësimet kryesore, përtej kur mbarojnë me ato shqetësimet që i përkasin ekonomisë, apo rendit dhe sigurisë, apo të ardhmes fëmijëve të tyre për shkollën, për arsimin, apo për shëndetësinë, një ndër shqetësimet kryesore është a do të tjetërsohet edhe këtë herë vullneti i qytetarëve shkodran nga ndërhyrjet e krimit organizuar, nga ndërhyrjet e institucioneve qeveritare, nga institucionet të cilat... S'keni mas detyrë qendrore në Shkodër, se i hoqi kur ishte ju. Sigurisht pjesën më të madhe i ka larguar tashmë duke reduktuar peshën administrative të Shkodrës në mënyrë drastike. Pra, duke ju rikthyer edhe një herë çështjes, vazhdon të jetë një ndër shqetësimet kryesore për qytetarët shkodran, ndërhyrja në tjetërsimin e vullnetit të tyre. Dhe jo më kot, besoj të gjithë jemi të qartë që Shkodra ka qenë simboli i atij sulmi të pa precedent ndaj votës së lirë nga shteti i bërë një me krimin. Prapë është pa qartë se ç'a ndodhi në zgjedhjet e 2023-shit. I thjesht i mbushën kutit? Në zonat caktuara, patjetër, padyshim. Në zonat caktuara ka qenë një dominim i plot i terrenit nga ana e jo më ka të them, bashkëpunimit krim-shtet, pasi i vetëm krimi nuk do të mund të kurtë në poshtë qytetarët e Shkodrës, por ishte një bashkëpunim i turpshëm i institucioneve shtetërore, bashkë me krimin organizuar, lumin e parave të pista, të cilat bën të pamundur përballimin e një fluksit të tillë, një lumi të tillë, një sulmi të tillë ndaj votës së lirë të qytetarëve. Megjithatë, pavarësisht denoncimeve të llafashme në drejtim të Benetit,